Të nderuar televizionistë të Fox Media Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ ku do të ndjekim zhvillimet e fundit. Gjykata e posaçme e apelit ka lënë në fuqi masën e arrestit me burg për kryebashkekun e Tiranës Erion Veliaj. Vendimi u mor pas 2 ditësh seancë ku konfirmua gjithashtu masa e sigurisë për 3 biznesmenë të tjerë të përfshirë në çështje. Ndërkohë, apeli pranoi vetëm kërkesën e biznesmenit Elman Abule për zbutin e masës në arrest shtëpiak. Gjykata e posaçme e apelit ka vendosur të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg ndaj kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj, duke rrëzuar kërkesën e tij për një masë më të lehtë sigurie. Vendimi u mor këtë të njëjtën nga gjyqtari Engert Pullumbi pas 2 ditësh seancë gjyqësore maraton. Njësoj si në vendimin e shkallës së parë, apeli konfirmoi masën e sigurisë detyrim paraqitje për biznesmenët Shkëlqim Fusha, Gentian Sula dhe Meriman Palushi, të cilët akuzohen për korrupsion aktiv. Megjithatë, gjykata pranoi ankesën e biznesmenit Elman Abdule, i cili akuzohet për pastrim parash duke ndryshuar masën e tij nga arrest në burg në arrest shtëpie. Ndërkohë, apeli rrëzoi dhe kërkesën e Ajola Zozës, bashkëshortës së Veliajt, e cila kishte kërkuar lirimin e 2 llogarive bankare të sekuestruara nga SPAK. Vendimi i marrë nga apeli pritet të zbardhet në detaje në ditët në vijim, duke i lënë palëve të drejtë për të bërë rekurs në gjykatën e lartë. Erion Veliaj u arrestua me 10 shkurt me urdhër të prokurorëve Altin Dumani dhe Olzdado, si pjesë e një hejtimi të SPAK-ut mbi afera korruptive dhe pastrimin e parave. Ai është një ndër figurat më të rëndësishme politike që përballet me drejtsinë, ndërsa ky proces ka ngjallur reagime të shumta në opinionin publik dhe skenën politike. Pritet që vendimi i gjykatës së apelit të sjellë zhvillimet më tejshme me mbrojtjen e Veliajt, që pritet të vijojë betejën ligjore në shkallët më të larta të drejtësisë. Erion Veliaj, kryebashkiaku i Tiranës, ka reaguar për pas vendimit të apelit posaçëm, i cili e la në burg për hetimet ndaj tij për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Ai shprehu zhgënjimin e tij për vendimin, duke theksuar se nuk ishte ai që kishte shpresuar, por që do të vazhdonte betejën për drejtësi. Në një postim në Facebook, Veliaj thekson se do të kishte dashur të kishte fituar këtë betejë dhe të ishte në gjendje të kalonte kohë me djalin e tij, për të cilin ka mjaft mall. Ai gjithashtu e përshkroi situatën si një kurth të ngritur kundër tij, duke përmendur përgjimet dhe përdorimin e bisedave private si pjesë të dosjes ndaj tyre. Veliaj akuzoi se ky proces ka patur për qëllim të poshtronte dhe të përfshinte në një dosje të fabrikuar. Ai shkroi se ky është një absurd që po jeton ai dhe familja e tij, duke shtuar se po përballet me një ngjarje të paprecedent që e ka shndruar jetën e tij dhe të familjes së tij në një kalvar të dhimbshëm. Veliaj theksoi se megjithatë ky nuk është fundi dhe se luftën për drejtësi do ta vazhdoi deri në fund, duke ju referuar të kaluarës së tij si një person që ka ditur të ringrihet pas çdo humbjeje. Ai shprehu gjithashtu shqetësimin për trajtimin e tij dhe të familjes së tij, duke e cilësuar gjithçka si çnjerëzore. Komisionerja për zgjerimin e Bashkimit Evropian Marta Kos gjatë vizitës së saj në Tiranë siguroi që zgjedhjet parlamentare nuk do të ngadalsojnë procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ajo u shpreh optimiste për negociatat dhe konfirmoi se BE-ja do të lëvrojë 1 miliard euro nga plani i rritjes. Kryeministri Edi Rama theksoi përparimin në reformën në drejtësi dhe angazhimin për të përmbushur standardet demokratike. Komisionerja për zgjerimin e Bashkimit Evropian Marta Kos, gjatë vizitës së saj të parë në Tiranë, u shpreh optimiste për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ajo theksoi se zgjedhjet parlamentare nuk do të ndikojnë negativisht në këtë proces dhe se reformat e ndërmarra nga vendi do të vazhdojnë në ritëm të lartë. Unë nuk pres që zgjedhjet të ngadalsojnë procesin e integrimit në BE, sepse do të ndodhen në një kohë të gjatë dhe është një proces i thellë dhe jam e sigurt që të gjitha ato reforma do të vijojnë. Dhe këto reforma nuk po kryen nga Shqipëria sepse i do Bashkimi Evropian, por sepse ky është një proces shndërrues, transformues për Shqipërinë dhe janë vetë qytetarët shqiptar që do ta vendosin se çfarë qeverie do të keni në të ardhmen, pra me zgjedhjet e ardhshme. Po për mendimin tim, Europa është kaq e mishëruar në Shqipëri sa unë shoh vetëm një të ardhme europiane për ju. Ajo shpreh se negociatat po ecin me hapa konkrete, me hapjen e kapitujve të parë dhe angazhimin për përmbytjen e tyre brenda fateve të përcaktuara.
Dhe ju citoj kur ju thoni që dëshironi që negociatat të përmbyllen deri në fund të vitit 2027. Dhe ne po ecim në rrugën e duhur, pra jemi mirë në udhën e duhur, në udhë të mbar, sepse janë hapur tashmë grup kapitujt e caktuar, dyshi, treshi, gjithashtu do t'jenë edhe gjithë grup kapitujt e tjerë. Dhe siç e dim edhe ne, nuk bëhet fjala vetëm për hapjen e këtyre grup kapitujve, por edhe për mbylljen e tyre, dhe jam e sigurt që me të gjitha reformat që ju po kryeni, kjo do të jetë e mundur. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama vlerësoi progresin e reformës në drejtësi dhe theksoi rëndësinë e mbrojtjes së të drejtave dhe lirive të qytetarëve. Natyrisht që ky proces është në fillimet e veta, natyrisht që ka problematikat e veta, natyrisht që nuk bëhet fjalë thjesht për pavarësi të pushtetit gjyqësor, por bëhet fjalë dhe për standarde demokratike, bëhet fjalë për mbrojtjen nga vetë pushteti gjyqësor i lirive dhe drejtave të njeriut etj. etj. Ky është proces. Dhe ne jemi të pangopur në këtë proces. Me rezultate. Duam më shumë në të gjitha proceset. Prandaj kemi ngritur edhe një komision parlamentar i cili do të jetë aty deri kur ne të futemi në Bashkimin Evropian. Gjatë takimit Marta Kos njoftoi se Komisioni Evropian do t'i lëvrojë 1 miliard euro për Shqipërinë si pjesë e planit të rritjes së Bashkimit Evropian, një ndihmë e konsiderueshme për zhvillimin ekonomik të vendit. Në përfundim të vizitës, ai i dhuroi kryeministrit Rama një fanell me numrin 11 dhe flamurin e BE-s të stampuar mbi të, duke simbolizuar mbështetjen e Brukselit për rrugën e Shqipërisë drejt anëtarësimit. Partia Socialiste ka zbuluar listën e kandidatëve për deputetët në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të 11 majit, duke e bërë publikimin 2 orë para fatit përfundimtar. Kryeministri Edi Rama theksoi se strategjia e listës mbetet e ngjashme me atë të vitit 2021, duke ruajtur të njëjtën metodë të hapjes së partisë dhe përfshirjes së të rinjve në politikë. Nuk ka një skuadër perfekte, nuk ekziston. Edhe Real Madridi i Galacticos nuk ishte dot perfekt, por një skuadër shumë të mirë patjetër. Do ta kemi. Do kemi një skuadër të ripërtrirë, do kemi një skuadër ku do të harmonizohet eksperjenca e domosdoshme dhe energjia pozitive e më të rinjve. Do kemi një skuadër që do të garantojë vazhdimsinë e një procesi historik, siç është procesi i anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Në listën e sigurt për qarkun e Tiranës, Rama vetë është kandidat i parë dhe aty do të zhvillohet edhe betejë më e rëndësishme politike. Disa nga emrat kryesorë që do të luftojnë për një vend në parlament janë Ogerta Manastirliu, Elisa Spiropali, Lindja Nikolla dhe Taulant Balla. Përveç figurave tradicionale, u kandiduan dhe emra të rinj si ministri i jashtëm Igli Hasani dhe ministrja e shëndetësisë Albana Koçiu. Përveç emrave të njohur, në listë do të jenë edhe surpriza si Iris Luarasi dhe Endrit Brahim Dhari, i sapo larguar nga Partia e Lirisë. Nga ana tjetër, disa deputet me më shumë se një mandat, përfshirë Fatmir Xhafaj, Pandeli Majko dhe Mimi Kodeli, do duhet të garojnë për ruajtjen e pozicionit të tyre në parlament, një listë hapur që përfshin konkurrencë dhe përplasje mes tyre. Në përputhje me politikën e hapjes, 24 deputetët e tjerë janë përjashtuar nga gara dhe nuk do të kenë mundësinë të rikandidohen. Gjatë rubrikës Sy më sy, Rama nuk la pa ironizuar dhe listën ngaruese nga kampi opozitar. Këtu s'është çështja e PSS-PD-s, këtu është çështja e Europës ose e kujtim gjuzit. Është shumë e fortë kjo midis Bashkimit Evropian dhe kujtimit. Edhe unë kujtimin e njoh, edhe të rri dhe them ore çka ka madhështore në gjithë këtë. Vetëm një gjë madhështore ka, mos teqet e kujtim gjuzit. Po t'ja shohësh. Në kërkim të fitorit të sigurt, socialistët përdorën të gjitha strategjitë për të maksimalizuar votat në 11 maj, duke përfshirë dhe 3 kryetar bashkisht si Ervin Demo në Berat, Tërmet Peçi në Tepelen dhe Agron Malaj në Mat. Si çdo proces përzgjedhës, nuk munguan as shefembetjet. I pari që njoftoi tërheqjen nga gara ishte deputeti Petro Koçi, ndërsa më pas Nasip Naço dhe Elaert Duraj. Zgjedhjet parlamentare të 11 maj do të përfshin për herë të parë në votime dhe 2500 votues nga diaspora shqiptare. Pas vlerësimit të bërë nga kryeministri Edi Rama për kandidatët e opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha reagoi menjëherë për media. Ai komentoi mbi listën e kandidatëve të Partisë Socialiste dhe theksoi se ky vlerësim kishte si qëllim të mbulonte dështimet e qeverisë. Lista e mbyllur është lista e mafjes, është lista e skapit,
e Edi Ramës. Të shkojmë të listë e hapur, na thot pak, fa është listë e hapur? Hajdut dhe patronazhist, po Çenoklos të dytë nuk bën. Po ta ka asosh Çenoklosin me Petro Koçin, te Del Petroja Qelibar, pak me thënë. E kuptoni ju apo jo? Pra, lista tjetër është patronazhist dhe pastaj të tjerë kërkon Google. I munges totale respekt ndaj qytetarëve shqiptar dhe zgjedhësve shqiptar. Le të përpitet sa të doj, le të flas me vete nga mjezi ndark. Atë monologun e mëngjesit ta vazhdoj gjithë në filibuster. Po Edi Rama me asgjë nuk mund të mbuloj problematikat e të mërshme të listës që u paraqiti shqiptare. Berisha gjithashtu pyet dhe për largimin e disa demokratëve që nuk e pan emrin e tyre në listat e sigurta të Partisë Demokratike, përfshirë Dash Sulën, i cili ka gjetur vend në listën e koalicionit Nisma Shqipëria Bëhet për qarkun e Elbasanit. E kryeministrit është puthja Judës. Dash Sulën, i cili ka karrierën e tij, por mendoj se hapi që bëri të rjeshtohet me opozitën e opozitës, pra de facto me patericë të Edi Ramës, nuk është zgjidhja në vlerësimin tim, megjithse unë e theksoj këtu, respektoj zgjedhjen si thelbin e lirisë të çdo individ. Dash Sula ju përgjigj kryetarit Partisë Demokratike nga oborri i parlamentit. Zoti Berisha nisi të gjithë aksionet e tij në atë kohë me foltorën e famshme, me moton çdo individ politik dhe votat do të jetë para në Partinë Demokratike. Votat do të jetë para në Partinë Demokratike. Por fatkeqësisht u shkel me të dyja kamët statuti, u shkel me të dyja kamët gjithçka dhe përfundimisht Partia Demokratike u shbë statuti, u shbë statuta e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike u shpreh se nuk kishte asnjë shqetësim për largimin dhe se partitë politike janë të hapura për çdo individ që ka dëshirë të kontribuojë në politikën shqiptare. Deputetja më e votuar e primarëve të Partisë Demokratike Orita Tabaku shprehet se meritonte të ishte në listën e mbyllur të Tiranës, por gjithsesi është e bindur se do të jetë pjesë e kuvendit. Ajo mohon që kjo lëvizje të jetë një akmarrje e Sali Berishës ndaj saj. Deputetja e Partisë Demokratike Orita Tabaku, e ndaluar nga gazetarët para seancës parlamentare, ka komentuar mbi pozicionin e saj në listën e hapur të Partisë Demokratike për Tiranën. Tabaku tha se pa modesti e meritonte të ishte në listën e mbyllur, por duke u shprehur se ishte një figurë përfaqësuese e kryeqytetit. Isha ndërmend që të bëja reagim fare, por nga që shumë demokratë më kanë shkruar dhe e bëra një reagim. A mendoj unë që e meritoja të isha në listën e mbyllur? Me shumë modesti them që e meritoja, se besoj që jam një figurë përfaqësuese e qytetit Tiranës. Po ç'a mendoj për këtë betejë? Juve më njihni ne bashkë, jemi parë në Partinë Demokratike për vite me radhë dhe e dini që me këtë mënyrën time, ndoshta me pak ngadalë, me qetësi, jo me shumë zhurmë me të bërtitura, unë i kam fituar të gjitha betejat në Partinë Demokratike. I kam fituar gjitha betejat në parlament, do ta fitoj dhe këtë betejë për gjithë demokratët që më votuan primare, për ato 655 zemra demokratësh dhe për të gjithë qytetarët e Tiranës që më kanë shkruar dje dhe më kanë ofruar mbështetje të jashtëzakonshme. E pyetur nëse e shite këtë vendim si një akmarrje të Sali Berishës për mos mbështetjen e saj ndaj tij, Tabaku e mohoi një gjë të tillë, duke theksuar se lista u hartua duke marrë parasysh faktorë të ndryshëm. Partia Demokratike bëri këtë listë për Tiranën duke pas parasysh disa faktor, nuk është se në atë listë ishte ndoshta dikush tjetër që doli më i votuar se mua. Ky ishte një vendim politik i kryesisht. Unë kam pas një diskutim të gjatë me zotin Berisha për sa i përket listës, edhe kjo ishte një zgjidhje për mua. Po mund ta dim çfarë ju tha? Kur ju dha argument që nuk do jeni në listë. Tashti diskutimet e partisë i lëm te partia. Sot jam këtu edhe në parlament për të folur në ditën e fundit, ashtu siç kam folur çdo ditë, ashtu siç do flas në shtator, se kjo është më e rëndësishmja. Do të vazhdoj, do të jam e bindur që unë do jem deputete e Parlamentit të Shqipërisë. Gjykata e posaçme ka dënuar ish-kryetarin e Imarës Jorgo Goro me 3 vjet e 1 muaj burgim me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe mos deklarimit të pasurisë. Goro u shpall fajtor për tjetërsimin e pronave në bregdetin e Imarës përmes falsifikimit të dokumentave, duke çuar në regjistrimin e pronës shtetërore në favor të subjekteve private. Në përfundim të gjykimit, Goro përfitoi nga gjykimi i shkurtuar dhe u dënua me 2 vite e 20 ditë burg. Gjykata gjithashtu ka vendosur konfiskimin e 10.000 metrave katror tokë në zonën e Imarës, për të
cilët akuzohet se është i tërsuar ilegalisht. Këto prona u regjistruan në emër të subjekteve private pa verifikim të nevojshëm, duke përfshirë një investim strategjik që përfshin edhe biznesmenin Ertan Gaxhi, bashkëshortën e deputetes socialiste Olta Xhaçka. Përveç Gorës janë dënuar dhe 2 persona të tjerë të lidhur me këtë çështje. Vezir Gjikoka, i cili është dënuar me 2 vite burg, dhe Jerasimo Basha, i cili ka marrë një dënim prej 3 vitesh burg me akuza të njëjta. Të dy ata kanë përfituar zbritje të 1/3 së dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Goro, i cili u arrestua në mars të vitit të shkuar, ka mohuar akuzat gjatë seancave gjyqësore, por gjykata e posaçme ka konkluduar se ai ka shpërdoruar detyrën dhe ka falsifikuar dokumente për të përfituar prona në bregdetjen e imarës. Një operacion i zhvilluar nga policia e Lezhës ka çuar në arrestimin e një 28 vjeçari në kërkim për disa vepra penale. Gjatë ndërhyrjes, një 26 vjeçar u plagos me armë zjarri nga një pasagjer në automjet, i cili u kap me pas nga policia. Në automjetin e të arrestuarit u gjetën dhe sekuestruan 3 armë zjarri dhe municione luftarake. Policia e Lezhës ka zhvilluar një operacion të koduar hijet, i cili ka rezultuar me arrestimin e 28 vjeçari të shpadur në kërkim për armbajtje pa leje, kanosje dhe shkatrim prone. Gjatë operacionit, forcat e rendit dëgjuan të shtën armësh dhe rezultuan nga një konflikt mes personash që ndodheshin në automjetin e të kërkuarit. Sipas burimeve policore, një pasagjer në këtë automjet, i cili ishte i afërmit të arrestuarit, ka qelluar me armë një 26 vjeçar duke plagosur në këmbë. I plagosur u transportua menjëherë në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Autori dyshuar u përpoq të largojë me shpejtësi në këmbë, por u kap dhe u shoqërua nga policia. Në përpjekje për të shmangur ndalimin, drejtuesi i automjetit, i cili ishte vetë i kërkuar, u përplas me një makinë të policisë. Pas ndalimit dhe kontrollit të automjetit u sekuestruan 3 armë zjarri, 2 pistoleta dhe një Kalashnikov, si dhe një sasi municioni luftarak. 28 vjeçari ishte shpadur në kërkim që nga viti 2023 për disa vepra penale, përfshirë armbajtje pa leje dhe shkatrim prone. Operacioni vijon për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në ngjarje. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka mbërritur në Kosovë këtë të njëjtë pasi gjykata speciale i miratoi kërkesën për një leje të përkohshme. Shkak e vizitës së tij është gjendja e rënduar shëndetësore e babait të tij, i cili po trajtohet në klinikën e kardiologjisë në QKUK. Për arsye sigurie, forcat e shumta policore janë dislokuar në ambientet e spitalit. Kjo është hera e tretë që Thaçi lejohet të rikthehet në Kosovë që nga dërgimi i tij në Hag në vitin 2020. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka lënë përkohësisht qendrën e paraburgimit në Hag dhe është kthyer në Kosovë këtë të njëjtë për të vizituar babain e tij të sëmur. Gjykata speciale ka miratuar kërkesën e ekipit të tij ligjor për një leje të përkohshme, duke i lejuar një vizitë mjeditore në vendlindje. Thaçi aktualisht ndodhet në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës, ku babai i tij po merr trajtim mjekësor në klinikën e kardiologjisë. Për të garantuar sigurinë gjatë vizitës së tij, forca të shumta policore janë vendosur në ambientet e spitalit dhe përreth tij. Ky është rasti i që Thaçi kthehet në Kosovë që nga nëntori i vitit 2020, kur u transferua në Hag për të përballur me akuzat për krime lufte nga gjykata speciale, ndërsa procesi gjyqësor ndaj tij vijon. Rikthimi i tij për çështje familjare ka tërhequr vëmendjen të madhe në vend, duke sjellë reagime të shumta nga qytetarë dhe klasa politike. Do të vëmë lajmet nga bota. Ministria e Jashtme e Egjiptit përshëndeti deklaratat e presidentit amerikan Donald Trump për të mos dobëuar palestinezët nga Gaza. Trump gjatë një takimi në Shtëpinë e Bardhë theksoi se askush nuk po largohet nga enklava. Egjipti vlerëson këtë qendrim si një hap drejt parandalimit të përshëndrimit të krizës humanitare dhe gjetjes së një zgjidhjeje të drejtë për çështjet palestineze. Ministria e Jashtme e Egjiptit ka reaguar pozitivisht ndaj deklaratave të fundit të presidentit amerikan Donald Trump, ku ai mohoi çdo plan për të detyruar largimin e banorëve palestinezë nga rripi i Gazës. Në një deklaratë zyrtare Egjipti tha se ky qendrim reflekton një kuptim të thellë të situatës humanitare në enklavën e shkatëruar nga lufta mes Izraelit dhe Hamasit dhe nënvizon rëndësinë e një zgjidhjeje të drejtë të qëndrueshme për çështjet palestineze. Deklarata e Trump u bë gjatë një konference në Shtëpinë e Bardhë me kryeministin irlandez Michael Martin, ku ai tha se askush nuk po të bënte një palestinez nga Gaza. Kjo deklaratë vjen pasi më herët presidenti amerikan kishte sugjeruar që SBA-ja mund të merrte kontrollin e Gazës dhe ta zhvillonte ekonomikisht, duke shndruar atë në një vend fenomenal për të jetuar në paqe. Megjithëse Trump kishte propozuar më parë zhvendosjen e palestinezëve për të krijuar një realitet të ri ekonomik në këtë rajon, deklarata e tij e fundit duket se synon të shuajë shqetësimet ndërkombëtare mbi një zhvendosje masive të popullsisë. Egjipti si një aktor kyç në ndërmjetësimin e çështjeve të lindjes së mesme, e sheh këtë deklaratë si një sinjal të rëndësishëm për parandalimin e një përkesimi të mëtejshëm të krizës humanitare dhe për forcimin e përpjekjeve diplomatike për paqen në rajon.
Presidenti Amerikan Donald Trump ka paralajmëruar tarifa të reja ndaj vendeve që vendosin kundër masa ndaj taksave të tij për çelikun dhe aluminin. Ai theksoi se SBA-ja do të reagojë me masa reciproke, duke rritur tensionet tregtare në Bashkimin Evropian, Kanadan dhe vende të tjera furnizuese të metaleve. Ndërkohë, Bashkimi Evropian dhe Kanadaja kanë njoftuar tarifa akmarrëse për miliardë dollar madhra amerikane. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka paralajmëruar masa të reja tarifore për vendet që vendosin kundër masa ndaj taksave të vendosura prej tij për importet e çelikut dhe aluminit. Ai deklaroi se SBA-ja do të reagojë në mënyrë reciproke ndaj çdo lëvizje të Bashkimit Evropian, Kanadas apo vendeve të tjera furnizuese të metaleve. Çfarëdo që ata të bëjnë kundër nesh, ne do t'ua bëjmë atyre, tha Trump, duke sinjalizuar një përshkallëzim të mëtejshëm të tensioneve tregtare globale. Këto deklarata vijnë pas vendimit të tij për të vendosur një tarifë prej 25% mbi importet e çelikut dhe aluminit, duke i dhënë fund përjashtimeve që më parë kishin disa vende partnere të SBA-s. Ky veprim ka si reagime të ashpra nga partnerët tregtar të Amerikës. Bashkimi Evropian ka njoftuar se nga 1 prilli do të vendosë tarifa akmarrëse mbi madhrat amerikane me vlerë deri në 26 miliardë euro, ndërsa Kanadaja ka shpallur një taks për 25% për produkte amerikane me vlerë 30 miliardë dollarësh, duke përfshirë çelikun, kompjuterat dhe pajisjet sportive. Ndërkohë, vende si Britania e Madhe, Australia, Meksika dhe Brazili kanë shprehur shqetësimet e tyre, por nuk kanë marrë ende masa të menjëhershme. Kryeministri britanik Sir Keir Starmer tha se qeveria e tij po shqyrton një qasje pragmatike dhe po negocion një marrëveshje që mund të përfshijë tarifat. Me këtë përshkallëzim të konfliktit tregtar, tregjet financiare kanë shfaqur shqetësime mbi ndikimin e mundshëm në ekonominë globale dhe konsumatorët. Ekspertët paralajmërojnë se tensionet e vazhdueshme mund të çojnë në goditje ekonomike të gjerë, duke ndikuar jo vetëm SBA-n, por edhe partnerët e saj kryesor tregtar. Presidenti Amerikan Donald Trump ka paralajmëruar sanksione të rënda ekonomike ndaj Rusisë nëse Vladimir Putin refuzon të pranojë një armëpushtim 30 ditor në Ukrainë. Ai tha se ka masa financiare shumë të pakëndshme që mund të vendosë ndaj Moskës. Ndërkohë, presioni ndërkombëtar ndaj Kremlinit rritet, me Mbretërinë e Bashkuar dhe SBA-n që i bën thirrje Putinit të largojë luftën dhe të nisë negociatat e paqes. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka paralajmëruar se mund të marrë masa ekonomike të ashpra ndaj Rusisë nëse presidenti Vladimir Putin nuk pranon propozimin për një armëpushtim 30 ditor në Ukrainë. Trump deklaroi se ka mjete financiare që mund të dëmtojnë rënd ekonominë ruse, por theksoi se dëshiron të shmangë një përshkallëzim të mëtejshëm dhe të arrijë një marrëveshje paqësore. Ne mund të bëjmë gjëra shumë të këqija për Rusinë, por nuk dua ta bëj këtë, sepse dua të shoh paqen, tha Trump duke nënvizuar se SBA-ja mund të vendosë sanksione të rënda ekonomike ndaj Moskës nëse ajo nuk pranon planin e armëpushimit. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit Marco Rubio deklaroi se nëse Moska i refuzon këtë propozim, atëherë do të bëhet e qartë se cilat janë synimet e vërteta të Kremlinit në këtë konflikt. Presioni ndërkombëtar ndaj Putinit po rritet me sekretarin e mbrojtjes së Britanisë së Madhe John Healey, i cili kërkon liderit rus të pranojë armëpushimin dhe të nisë negociatat për paqen. Tani topi është në fushën e Putinit, tha Healey. Nga ana tjetër, burime brenda Kremlinit kanë thënë për agjencinë e lajmeve Reuters se është e pamundur që Rusia të pranojë armëpushimin në formën e tij aktuale. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka pranuar planin e propozuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke e cilësuar atë si një hap të parë drejt negociatave për paqen. Kremlini ende nuk ka dhënë një përgjigje zyrtare për propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një armëpushim 30 ditor me Ukrainën. Sipas burimeve të Reuters, Rusia ka paraqitur një listë kërkesash përfshirë mosandarësimin e Ukrainës në NATO dhe njohjen e pretendimeve të saj territoriale. Ndërkohë, zyrtarë amerikanë ndruan se Moska mund ta shfrytëzojë armëpushimin për të minuar negociatat dhe për çarë perëndimin. Nuk ka ende një reagim zyrtar nga Moska lidhur me propozimin e Washingtonit për një armëpushim 30 ditor me Kievin, që do të shërbente si bazë për një marrëveshje paqe afatgjatë. Megjithatë, sipas burimeve të agjencisë Reuters, Kremlini ka paraqitur një listë kërkesash për të pranuar këtë armëpushim. Edhe pse detajet e kërkesave ruse nuk janë publike, burimet theksojnë se ato janë të ngjashme me kushtet e mëparshme të paraqituara nga Moska. Këto përfshin ndalimin e anëtarësimit të Ukrainës në NATO, largimin e trupave të huaja nga territori i Ukrainës dhe njohje ndërkombëtare të pretendimeve të Rusisë mbi Krimen dhe 4 provincat e poshtuara ukrainase. Megjithatë, angazhimi i presidentit rus Vladimir Putin për këtë marrëveshje mbetet i pasigurt, me disa zyrtarë amerikanë që druhen se ai mund të shfrytëzojë armëpushimin për të intensifikuar përpjekjet për të përçarë perëndimin dhe për të minuar çdo negociatë të ardhshme. Për herë të parë që nga nisja e mandatit të dytë të presidentit amerikan Donald Trump në janar dhe përpjekjeve të tij për t'i dhënë fund luftës, Moska gjendet në presionin më të madh nga SBA-ja për të treguar angazhimin e saj ndaj paqes. Trump bëri të ditur se këtë të mërkur, zyrtarë amerikanë janë nisur drejt Moskës për bisedime.
pasi Ukraina tashmë është pajtuar me planin amerikan për një armëpushim të menjëhershëm 30 ditor, me mundësinë e zgjatjes së tij në varësitë e curisë së negociatave. Negociatat e pritshme mes SBA-s dhe Rusisë mund të sjellin një zhvillim të rëndësishëm në përfundimin e konfliktit, megjithatë mbetet e paqartë nëse palët do të arrijnë një marrëveshje të qëndrueshme. Tani uftë të ndiqni parashikimin e motit. Drejtori shqiptar për datën 14 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm. Sipas parashikimeve pritet një ditë me vranësira dhe rreshtësisht shiu. Temperatura minimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era pritet të fryjë me drejtim nga jugperëndimi me një shpejtësi maksimale 1 deri në 7 metra për sekond, çka do të bëjë të krijojë ndallgëzime 2 deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 12 deri në 16 gradë Celsius. Kukës 10 deri në 20 gradë. Peshkopi 7 deri në 18 gradë Celsius. Tiranë 15 deri në 22 gradë. Durrës 14 deri në 21 gradë Celsius. Kavaj 14 deri në 22 gradë. Elbasan 11 deri në 22 gradë Celsius. Berat 15 deri në 23 gradë. Korç 5 deri në 20 gradë. Vlorë 12 deri në 22 gradë Celsius. Gjirokastër 8 deri në 16 gradë. Sarand 13 deri në 19 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 14 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 20 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 10 deri në 17 gradë Celsius. Podujev 9 deri në 17 gradë. Skënderaj 9 deri në 17 gradë Celsius. Pej 8 deri në 15 gradë. Prishtinë 12 deri në 18 gradë Celsius. Gjakov 9 deri në 17 gradë. Malishev 9 deri në 17 gradë Celsius. Gjilan 6 deri në 19 gradë. Ferizaj 8 deri në 20 gradë. Kaçanik 9 deri në 17 gradë. Suharek 9 deri në 19 gradë. Prizren 7 deri në 19 gradë Celsius. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ bashkë të ndryshimin e edicionit të ardhshëm. Deri atëherë, miru takofshim.